Konsulenti amerikan Chris Lascivita, që pagoi Sali Berisha për fushatën e 11 majit, ka përfituar edhe nga kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu, i cili i ka paguar fatura për akomodim në hotele luksi në Tiranë, por edhe për masazhe. Nga raporti për shpenzimet dhe të ardhurat që Mediu ka dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, evidentohet se ai ka paguar 1100 euro akomodim e masazhe indiane për Chris Lascivitan. Klienti do t'i paguaj kontraktorit një mbajtëse sipas orarit të mëposhtë. Akomodim në Hotel Maj 2025, fatura për Stewart James Jackson mbi 800 euro, fatura për Paul Manafort mbi 1120 euro, fatura për Chris Lascivita mbi 1180 euro. Fatmir Mediu ka kontraktuar një kompani amerikane për zgjedhjet e 11 majit për të bërë strategjinë e rrjeteve sociale. Në raportin që ka dorëzuar në KQZ thuhet se Mediu ka paguar 35.000 euro kontratën e PR-it me Harris Media. Pjesë nga kontrata do të paguhet paraprakisht për shërbimet që përfshin konsulencën dhe strategjinë digjitale, menaxhimin e mediave sociale, dizajnin grafik, menaxhimin e bazës së të dhënave, redaktimin e videove të lehta, marketingun me email, mirëmbajtjen e faqes së internetit dhe ndihmën me meta. Kontraktori do të shërbejë si strateg i medias digjitale, duke marrë pjesë në thirrje dhe takime ditore dhe ose javore me kërkesë të klientit dhe duke përgatitur raporte mbi aktivitetet dhe planet mbi iniciativat kryesore në mënyrë të rregullt me kërkesë të klientit. Si pjesë e marrëveshjes së mbajtjes, kontraktori do të dërgojë zëvendës presidentin e çështjeve politike të Harris Media, Brian Ruddle, në Tiranë për datat nga 12 prilli deri më 19 prill 2025. Përveç kësaj, Harris Media do të dërgojë një nga ekzekutivët më të lartë kontabilitetit, Austin Parsons, për të vendosur në vend nga 12 prilli deri në fund të fushatës. Antarja apo antarët e stafit të integruar do të punojnë në koordinim të ngushtë me ekipin e klientit për të ofruar mbështetje në vend, për të ekzekutuar detyrat të lidhura me fushatën dhe për të siguruar integrim të përsosur me përpjekjet e vazhdueshme të marketingut digital. Kjo dispozit nuk do të interpretohet si një marrëdhënie pune midis antarit të stafit të integruar dhe klientit. Antari i stafit do të mbetet në drejtimin dhe punësimin e kontraktorit gjatë gjithë kohës zgjatjes së detyrës. Shpenzimi do të paguhet sipas skemës së mëposhtme, shpenzim një herësh prej $35.000 për të gjithë kohë zgjatjen e kësaj marrëveshje. Klienti do të rimbursojë kontraktorin për të gjitha rregullimet e udhëtimit dhe akomodimit në përputhje me kushtet e përcaktuara në seksionin e lartë përmendur të kësaj marrëveshje. Partia Republikane ka pasur një total të ardhurash prej 11 milion lekësh. Këto të ardhura janë ndarë sipas burimeve të mëposhtme bazuar në përmbledhjen financiare të subjektit. Totali të ardhurave nga fondet publike, shuma mbi 2 milion. Totali të ardhurave të krijuara nga vetë partia, financime jo publike, shuma mbi 9 milion.